Radio 1 prezanton ciklin 30 mësime për agjëruesi. Gjatë Ramazanit shfaqen shenja të vëllazërisë dhe dashurisë mes muslimanëve. Falënderimet i takojnë Allahut të Madhërisëm, ndërsa përshëndetjet dhe selamet tona janë mbi profetin Muhammed Mustafa, mbi familjen dhe shokët e tij dhe mbi të gjithë ata që pasuan gjurmët e tij. Muslimanët janë një dorë vetme, janë një zemër e vetme, janë një trup i vetëm. Ata nuk i bashkon asgjë tjetër përveç Islamit dhe nuk mund të bëjë unitet mes tyre askush përveç Islamit, ashtu siç nuk mund t'i bëjë të ndihen si vëllezër të vërtet askush dhe asgjë tjetër përveç Islamit, sepse kështu na ka mësuar dhe kështu na ka këshilluar profeti ynë, paqja Allahut qoftë me të. Në lidhje me këtë, Allahu i Madhërisëm thot: dhe i ka bashkuar zemrat e tyre, e si kur të shpenzoj tërë atë që është në tokë, nuk do të mund t'i bashkoj zemrat e tyre, por Allahu i ka bashkuar ato. Me të vërtet, Allahu është i plotfuqishëm dhe i urt. Pra tek muslimanët nuk ka unitet për shkak të ngjyrës, racës, kombësisë, vendlindjes, gjuhës, para ardhësve, por ata i bashkon vetëm feja dhe uniteti i tyre krijohet vetëm në numbrellën e La ilahe illallah Muhammed Resulallah. Muslimanët ngrihen me dije dhe lartësohen me devotshmëri. Allahu i Madhërisëm thot: o ju që keni besuar, me të vërtet ne ju kemi krijuar nga një mashkull dhe një femër dhe ju kemi bërë popuj e fise që të njiheni në mes vetës. Me të vërtet më i ndershmi për jush tek Allahu është më i devotshmi për jush. Me të vërtet Allahu është i gjithdijshëm dhe i informuar. Kur profeti, paqja Allahut qoftë me të, kishte ardhur të ftonte në Islam Ish Bilalin nga Abisinia, ai që u përgjigj thirrjes dhe që do të bëj muezini i parë në Islam, pastaj ishte Selmani nga Persia, ai për të cilin profeti, paqja Allahut qoftë me të, tha: Selmani është prej nesh, antari familjes së profetit. Po ashtu kemi Suhejbin nga Roma që thëriste: Allahu është më i madhi, Allahu është më i madhi, ndërsa ata që shikonin me syrin e racizmit, si që ishin Uelid ibn Mugire, Ebu Gjehli dhe Ebu Lehebi, kishin betur të nënçmuar. Nga profeti, paqja Allahut qoftë me të, është vërtetuar të këtë thënë: o fisi Beni Hashim, do të vinë njerëzit në ditën e gjykimit me veprat e tyre, ndërsa ju doni të vini me racën tuaj. Në një transmetim tjetër është vërtetuar nga profeti, paqja Allahut qoftë me të, të këtë thënë: ka e ka lënë mbrapa vepra e ti, nuk do të nxitë prej ardhja e ti. Të parët thoshin: nëse krenohesh me të parët për krenarinë e tyre, e ke thënë të vërtetën, por mirë për ta kush i ka trashëguar. Ndërsa një tjetër thoshte: nuk është i mençur ai që thotë: babai im ishte kështu, por i mençur është ai që i flet puna e tij. Muslimanët janë një komunitet i madh, antarët e tij janë gjithë besimtarë të ndershëm dhe të devotshëm. Andaj kjo fe dhe ky Islam nuk është vetëm për një rast të veçantë, por është për arabët, indianët, turqit, afrikanët, pakistanezët, pra është për mbar botën dhe të gjithë njerëzit. Në mesin e gjeneratës parë shohim Ebu Bekrin, që ishte nga Kurejshët, Bilalin nga Abisinia, Suhejbin nga Roma, Selmanin nga Persia, Muhammed El Fatih nga Turqia, Muhammed Iqbalin nga India, Salahudinin me origjinë kurde, por që të gjithë i bashkonte një fjalë. Ata të gjithë i bashkonte La ilahe illallah Muhammed Resulallah. Pa dyshim që gjatë muajt Ramazanit ky unitet është më shumë prezent dhe më dominant se jashtë muajve të tjerë, nga që muslimanët kanë një kohë të përbashkët dhe një muaj të përbashkët të agjërimit, një drejtim të përbashkët të faljes dhe një metodologji të përbashkët të jetës. Të gjithë ne falemi pas një prisi fetar dhe një udhëheqësi shpirtëror, sepse kështu na ka urdhëruar Allahu i Madhërisëm kur thotë: dhe përkulluni me të përkullurit.
pastaj në një ajet tjetër thot, dhe faluni për Allahun me përkushtim. Allahu i madhërishëm u është drejtuar të gjithve një lloj, kur na thot se, o ju që keni besuar, u është bërë obligim agjërimi, ashtu si ishte për ata që ishin para jush në mënyrë që të jeni të devotshëm. Edhe haxhi ynë është një, në një vend dhe në një kohë të caktuar. Në lidhje me këtë, Allahu i madhërishëm na thot, nuk është mëkat për ju të kërkoni begati nga Zoti juaj, e kur të derdheni prej Arafatit, përmendni Allahun në vend të shenjtë, përmendni atë ashtu si që ka udhëzuar ai, sepse më parë ishte të humbur. Allahu i madhërishëm na fton të kapemi dhe të mbahemi për litarin e tij, e asesi të mos paranojmë dasinë mes nesh, e në lidhje me këtë thot, dhe kapuni që të gjithë për litarin e Allahut dhe mos u përçani. Përkujtojeni të mirën e Allahut nda jush kur ju ishit armiqësuar, ndërsa ai u abashkoj zemrat me mirësinë e tij duke ju bërë vëllezër. Allahu i madhërishëm na e ka ndaluar të jemi të përçar dhe në mos pajtim në mes veti, e në lidhje me këtë thot, e mos u bëni si ata që u përçan dhe nuk u pajtuan edhe pasardhjes së argumentave, për ata do të ketë dënim të madh. Nga profeti, paqja Allahut qoftë me të, është vërtetuar të ketë thënë, Allahu më ka shpallur mua që të jeni modest derisa të mos e ndjej askush, ndaj askujt veten më prioritar dhe të mos krenohet askush ndaj askujt. Është vërtetuar nga profeti, paqja Allahut qoftë me të, të këtë thënë, besimtari për besimtarin është sikur se muri, ku tjegullat mbajnë njëra tjetrën. Në një transmetim tjetër, është vërtetuar të këtë thënë, muslimani është vllai i muslimanit, nuk i bën pa drejtësi, nuk e poshtron dhe nuk e nënshmon atë. Për i muslimanve, më i keq është ai që poshtron vllain e tij musliman. Të gjithë muslimanët për muslimanët e kanë të ndaluar gjakun, pasurinë dhe nderin e tyre. Për obligimeve që ka besimtari ndaj vllait të tij besimtar, janë edhe vizitat e ndërsjellta, vizitat për hir të Allahut të Madhërisëm, vizita në rast sëmundje dhe të dëshiruarit shëndet, buzëqeshje në fytyrë nëse takohen, përgjigje në ftesa, prezantimi në varrime, lutja në fshehtësi për ta, ruajtja e nderit të tyre, lehtësimi i punëve dhe dalja në ndihmë kur të ke nevojë, qëndrimi pranë tyre, ndihma në rast padrejtësie, mbrojtja e tyre në rast sulmi, këshillimi dhe udhëzimi i tyre, si dhe shumë prej obligimeve dhe detyrave që ka çdo besimtar, ndaj çdo besimtari tjetër që është mbi rruzullin e tokës. Të gjithë këta janë vëllezër, sepse kanë besuar një Allah, kanë një profet, Muhammedin, paqja Allahut qoftë me të, kanë një libër, Kur'anin, dhe kanë një udhë, një drejtim, Qaben. O Allah i madhërishëm, na bashko zemrat tona, na unifiko radhët tona dhe na vllazëro.